Rreth 19.000 punonjës të shëndetësisë do të përfitojnë rritje pagë me 7% këtë vit. Ministri e shëndetësisë Ogerta Manastirliu e bëri të ditur nga Orikumi, ku ishte për të inspektuar rikonstruksionin e qendrës shëndetësore. Vijojmë rritjen e pagave, duke rritur 7% pagat për personelin mjekësor në gjithë vendin dhe do të jenë rreth 19.000 punonjës shëndetësie që do të përfitojnë direkt nga rritja e pagave për këtë vit dhe do të vijojmë me fuqizimin e strukturave tona, qoftë në kujdesin personor, edhe në atë spitalor. Këtë vit është parashikuar të rikonstruktohen 60 qendra të tjera shëndetësore. Drejt përfundimit qendra shëndetësore në Orikum, një qendër që gjatë vitit i ofron shërbime jo vetëm banorëve të Orikumit, por gjithashtu edhe të radhimës, të regjasit, të dukatit për vitin 2023, ku 60 qendra shëndetësore dhe ambulanca në të gjithë vendin do të rehabilitohen me kushtet më të mira për të ofruar jo vetëm shërbim dinjitos qytetarëve, por gjithashtu kushte shumë më të mira pune për mjekët, infermierët, tashmë edhe psikologët tanë. Deri tani janë rehabilituar 340 qendra shëndetësore nga Veriu në jug. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.